Përshëndetjet të gjithve, unë jam Gafi. Pasharot, unë jam Gafi. Pasharot, unë jam Gafi. Edhe shok, sët jena në Hellcase, në kontin Ademit, në kanalin Ademit, unë jam Gafi. Pasharot, unë jam Gafi. Linkin e Hellcase-it e keni poshtë në description, edhe më saroni me përdor promo kodin Ademit. Ademi knej 6. Kështu që shok të doshur, sot i kena 805 dolar që kena me shrydzu për me hap kejsa, edhe unë jam Gafi. 100% unë jam Gafi, po shte keni linkin e Hellcase-it tan. Ademit, po du me thane, keni linkin e Hellcase-it Ademit. Shkojmë një rani mesor, masi që koka në lirin, pe qelëm, një kejs që është 66 euro, në lirin ka ra Grand Masteri. Gjatë qku, hajde, 399. Qofëm që ako 399. Krizman VIP, Doppler, hajde të shofëm një Krizman VIP No Man Knife. Është i mirë kë, ap ju pëlqen, a të bëjnë në giveaway në video në radhës, kalzom një poshtë në komente. Hajde, si të mbjen, kena me bo giveaway, nëse ju pëlqen. Hajde, ja bëjnë upgrade, si shpejt që shtu mi që doshur, no bret. Edhe Jusufin e kena harru sët në shpi. Po ndel zoni keq pak se jëm kon prom me këshir futbol, jëm kon në stadion, jëm kon me një loj futbole, 40.000 veta jëm kon të këshir lojen, edhe unë jëm kon aty 41.000 ti. Po pasharat. Unë jëm Gafi, pasharat. Edhe tashti pe hopëm një kes që e kamin, s'pja shua emrin, që kushton 130 disa euro. Hajde të shofëm, si kom syzat për që ato, prit ku i kom syzat. Hej, ku i kom mëre syzat një me, që ku i kom syzat. Prit se sën pje marë syzat. Qa nga ka qëllu Urban Mes, nga ka qëllu 107 euro. E që sëm në upgrade, më një rani miq. Edhe shkojmë, prapja bojna që tu 3.9 ose hajde për bojna 300 kone skrujnë atë mbro numrat 380 pritë se janë të mbro syzat 380 bajonet poska Tiger Tooth Urban Mask spedi hajde për qesëm që Tiger Toothin që to për hekëm sa o përqindja, përqindja është 25% qofu ma kena me fitu me 25% Jo, nuk jena të fitu. Shumë bërë shpejt janë të mra syzet. A, mirë që është tu? Prit bejash, prit i eki syzet se usa ka tova. A din qa përbëjnëm? Ku janë case battles? Qofëm, a o na i farë case battle-i ongoing që tu 100? Jo, prit, ku posh mëre 100, s'ka 100 këtu. 30 cent. Qa janë më raket këto centa, qa mëre që kjo punë që shtu kaj centa 19 euro, jo me nuk liu në 19 euro, veç pak, ja bojna create battle cases far case-i me cheat ku janë këto? GR and Grand Masterën peqesëm, një edhe tashti peqesëm qa me cheat mi qdoshur Ku janë kejsat ma të lirë, pak ma të lirë, jo që ta shumë që trejta. Peqesëm një fearless. Edhe peqesëm, peqesëm, konë peqesëm shok. Unë jëm Gafi, Jusufin se kena me veti. Edhe dhe kejsës, bacja bëjmë që tu edhe me tri baca. Start battle ja bëjmë, ata shdu nga mu largu në qështu. A jëm të lu me baca, po me baca jëm të lu. Veç një sekundë se speshoj ekranin. Hajdi shola në knife, për pak është e fitu knife-in. Kynë mes është të nga fitu për momentin. Hajde! Kur gjë hupëm. Hupëm, bro. Hupëm. Tan, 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 hupëm. Mja bo create same. Hajde pja bojna create same battle. Edhe presëm tash. Hajde të shofëm a kena me fitu në gjotosh, hajde!
Hajde naj knife. Përpak. Përpak knife. Kush do fitu? Kërkush. Prap knife përpak. I shumë keq që të mbo bait. A jam të fitu unë? Unë mdo këtë jam të fitu, a? Që që me fitu, më najsan? Veç parku, më mësit. A, okej. Okay. Upgrade, mira. Shkojna në upgrade, mi qdoshur. A, dhe i selektojmë krejt këto. Krejt i selektojmë, sa pore janë bërë 120. Kjo sa kushton, jo. Prap shkojna 380. 380, edhe ja bëjmë enter. Si të fitoj që Tiger Tooth, video në rodhës, kena me bo giveaway. Si të fitoj veç, kena me bo giveaway. Hajde! Bravo! Giveaway. Kalzon një poshë në komente, a doni që knife me fitu ju. Giveaway me bo, në epizodin e rodhës. Kalzon një poshë në komente. Që të opelem që tu, për ditë këshia. Ta shikjam edhe 300 dolar. Tash, a dhe qëndroni dhe në fund video se kom ju kalzu një sekret. S'pi shokej sa të shtrejt. Shko kjo, jo, këto s'pe hapëm. As fir lesin s'pe hapëm, hajde një lor pe hapëm. Hajde një lor, hajde dy pi hapëm. A kena pare për dy paskëmi. Hajde të shofëm pe dy lorave që kena me fitu. Edhe... Shumë nice. Bravo! Bravo, 79 euro, bravo, shumë nice. 5x. Të më qëllon, që të më qëllon. 18%. Red laminat, laminat i kuq! Me ju! GG's. Edhe tash lirësht, muj mjë kalzu sekretin, amo linkin e keni poshtë description të helkesit Ademit. Edhe përdojnë një kodin Ademit. Edhe unë jam gofi pasharat. Ose a jam? Haha, ju kom bo prank, haha, nuk jom unë e gofi, haha, tan kon, Ademi jom kon. Po shipe, prank ju kom bo shipe, ju kom bo prank shipe, a jeni tut. Për vjet nëse mod, për shemull në konferencë për youtuberin ma kreativ të vitit, ju lutna, konkurojom një mu. Thuni Ademi Knej është youtuberi ma kreativ, youtuberi ma crazy, youtuberi që se din qa ka me qit next, youtuberi që se din ku u shku, youtuberi që nuk e din kur o të qit video në farë orore, youtuberi që nuk e din se sa i bukur është. Jo, sa pleris, qa jam të bo, madaj, qa jam të bo, si jam unë e kjo, si jam unë kjo, la, unë që kjo nuk jam. Që pas ambera, linkin e helkesit e keni poshtë description, a dhe kalzom një poshtë në komente, a doni me bo qatë Tiger Tooth, a fitu të më Tiger Tooth, a qa pa të më fitu, a doni me bo qatë giveaway që ju kom thonë, se kom haru qa kena fitu, po, Tiger Tooth, Huntsman Knife-in, a te boj giveaway në epizodin e radhës. Shkrujem një poshë në komenta me bo giveaway ajo, ose nëse do një përshamull në iskin tjetër, se jam të dosht me bo giveaway në video në radhës. Që pas ambera më saroni me përdor edhe promo kodin tem në Hellcase nëse luni, Ademi Knej 6. Linkin e keni në description. Kështu që fajm dhe i qumë që keni pas ambera që të video, më saroni me bo like, share, subscribe, follow Instagram, Ademi Knej, dua shumë ambera edhe bye bye!